me këto qështje? Shikon, në aspektin teorek, thuët zakonisht, bashkim e Evropian është një vigan ekonomik, por është një gjyqë politik. Dhe kjo e, e dëshmanë dhe në praktik, jo vetëm në rastin e Kosovës, por në shumë rastet e tjera, ku bashkim e Evropian realisht të vese nuk ko asë njëherë koncenzus në politikën e ashtme. Dhe ta shtërot pykja, cëllë është roli i bashkimit evropian edhe së ndërmjetë qusë, për edhe së një, po themi, një lojtar në skenën e madhe të mardhënjë vendërkomtare. Tuk e po që globi ka një ka një jo stabilitet që ta është të jeshtë zakonshëm, s'ka shmërish të rëzikshëm, po themi, sepse janë dy vatra shumë të nëzeta, njëra veç është, po themi, ka eksplodu me luft pra Ukrajinë-Rësi, po është vatra tjetër në linjën e mesme, që ka një rëzëshmëri prap të lartë, dhe nëse nuk do të bëhet luft e madhe, ajo do të kryon një konflikt prap në mes botës arabe, apo apo grupeve të ndryshme brenda shteteve arabe në raport me Izraelin, apo dhe në raport me Zveti, apo në raport me vendet që kanë armitësi, si që është Irani kundër Arabi Saudita dhe, dhe kundër të aposhto, aty është dhe një garë mes brenda botës arabe, mes Arabi Saudita dhe Egyptit e tjera tjera. Dhe tash, rasti i Kosovës është rast periferik, nëse krasoj me problemet që janë në rast me Rusin, për flasë për një superfuqi bërthamore. Dhe bashkimi Europian kretë këtë mes, Uh, edhe sot deklarata e prezidentit të, të Serbisë nuk është skandaloze. Sepse ajo që ajo 99, 99, të bashkim të pra kur, Serbia është që nga 99-a para 99-ës, edhe pas 99-ës. Bashkimi Evropian nuk ka ndryshuar kurrë, ndërsa Serbia është e njëjtë. Problemi është te butësia e bashkimit evropian për me të regu një politikë pak më të fuqishme, nuk ka nevoj me qenë hard hard power, po të pak një politik të pak të në matë hapur nga qështja Kosovës. Dhe kjo është problemi kërësorë, dhe ne po thëmë, nuk kësho problem së rëbin. Problemi kërësorë është vendet e bashkim të rëpjanë që nuk ka një të shëndrem që do mos për njoj në Kosovës, sepse tash edhe me sulmin terrorist, po bastardohet politika a bëjes. Realisht, krejt që ka ka të shëndru bashkim të Evropian, e rëpjanë, këtë rrasë e kyqë edhe shë bëhanë, realisht, një farë mënyre veprimi i Serbis apo i këtyre grupeve e ka demasku komplet vizionin e bashkimit e Europian dhe të shëbas për rajonin. Dhe më starojmë, një, një konflikt që nëse mund të shpërndahet për themi ose mund të eskaloj, që të dyshoj shumë, sepse në fund ditës unë e mendoj që luft mund të ketë vetëm njëse njëra për superfuqive, po, për ndryshe s'ka luft, i dim raportet që shëndrojnë. Por si të shoftë, nëse arrim të e ajo pikë, atëre nuk po flasëm vetëm për Kosovë-Sërbi, pra po flasëm për një konflikt që e kap një rajon më të gjërë, sepse gjithmonë në kësi uh, ko krizash, grupet ekstreme por radikale marin ma shumë, do më thonë, po themi, simpatit të masat, sesa grupet ma racionale. Dhe kjo është një problem tjetër që edhe në Evropë veç u shfaq, shikoni tash në Slovaki, kimin i ndryshem të pushtetit, në Poloni, me siguri do të vinë në pushtet të djathit ekstrem, pra një kontradit më brenda vend, benave të bes. Dhe kjo do tjetë unë besoj që pasi që bëja nuk ka vendosur sepse këshilla më rëndësi jo çka thot Komisioni Evropian. Dhe Komisioni Evropian një në farë mënyrë Kosova na ka sankcionu, jo Këshilli Evropian. Sepse aty duhet një konsensus i plotë 27 shteteve. Dhe nëse Këshilli Evropian nuk ka konsensus për Serbinë, nëse kalon një kohë, kjo gjë do të harrohet dhe do të kthehemi në tavolinë pa ndonjë, po themi, rezultat të, të mirë. Zotë i